është një atmosferë shumë elektrizuese, shumë e bukur, është universale, unike, ka një hype, thonë anglezët, këtu një ka filluar çmenduria ndërkohë në Wembley, ka filluar të mbushet stadiumi, besoj keni parë anglezët kanë luajtur. I kemi parë dhe autobusin. 7.1 milion mendohet. Sa pëlqen ky moment kur më raporton për birra. Dhe sipas shoqatës britanike të birrave të pabeve do shkojë 32.5 milion gjatë këtij turneu, ndërkohë që anglezët kanë shpenzuar një shifër maramëndse, 815 milion pound për bira, hotele, wow. Kështu me radhë.